Mirë do të ndalemi pak tek shëndetin në këtë pjesë të fundit të programit, si ditë e premte të kuptojmë se çfarë ndodh me trupin ton pasi ne ushqemi. Pra cila është rruga dhe udhtimi i ushqimit në trupin ton. E bëjmë këtë bisedë me shumë kënaqësi me Luciano Bardhin, e kemi në studio. Mirë se vjen Luciano. Ky është libri të cilin Luciano ka hedhur vetëm 2 ditë më parë, apo jo? Tashmë edhe ka publikuar dhe është ndalur pak tek udhtimi që bën ushqimi në trupin ton. Përse ke zgjedhur që të shkruash një udhtim, pra një trip të ushqimit në trup? Si fillim të uroj, ju uroj sukses edhe për sezonin e ri, se është sezoni i ri shumë viktu tek Euronews-i. Tani të vim pak tek libri. Unë këtë e kam quajtur kështu sepse është një udhëtim. Dhe këtu nuk është se ka, pra nuk flitet për sëmundje. Libri nuk flet për tematika të sëmundjeve. Libri si fillim flet për udhëtimin e ushqimit. Pra një person, një njeri i zakonshëm, e kupton se çfarë ndodh ushqimit kur futet në trupin tonë. Pra mëson ku ka stomakun, mëson ku ka mëlçinë. Dhe ky libër është, si të thuash, një udhëtim, i cili personi mëson se çfarë ndodh me këtë ushqim, futet në stomak, futet në zorë, dhe rëndësi të veçantë i jepet florës së zorës. Pra që çrregullimet e florës ushqimit në trupin tonë, çrregullimet e florës së zorës lidhen me problemet e trurit. Kjo është interesante. Ti ke lidhur trurin. Dua të çojmë. Atë, tu për gjithë teleshikuesit, un kam thënë që problemet e zorës trurin, shumë saktë. Ky është truri dhe direkt në fytin e njeriu të ke vendosur zorrën. Shumë saktë, sepse gjendja intestinale, imagjinoni trupin e njeriu si një trung, si një pemë. Trupi i njeriu është si një pemë. Në pjesën e poshtme të tij janë rrënjët. Pjesa e trungut janë organet dhe pjesa e trurit janë degët dhe gjethet. Nëse problemet konstatojnë si fillim në zorë, atëherë ne prekemi nga depresioni, nga çrregullime neurologjike, prekemi nga dhimbjet e kokës. Pra myku në zorë manifestohet me shumë problematike. Pra ti thua, çfarë shkon në zorën tonë ndikon direkt tek truri, në gjendjen shpirtërore, emocionale, në gjendjen e aktiviteteve ditore tona. Madje po shikoj edhe një studim që ishte bërë para 2-3 javësh në klinikën e Minnesotës, që në klinikën Mayo, që është në Amerikë, që lidhte problemet e zorës së trash në pjesën e shfaqjes së Parkinsonit. Pra ndikon zora e trash tashmë te Parkinsoni. Në sëmundjet neurodegenerative. Un kam specifikuar edhe diçka tjetër në libër që si fillim kam përmendur fazat e ushqimit. Një person nëse do të jetojë i shëndetshëm, fëmijët nuk duhet të kenë telefon përpara dhe të konsumojnë ushqim. Po si varet kjo tek udhëtimi i ushqimit në trup? Sepse ne kur kemi një telefon përpara, dhe kur konsumojmë ushqim, ne nuk e kemi mendjen tek ushqimi, por e kemi tek telefoni. Me mendje jemi aty. Me mendje jemi aty. Fizikisht jemi Në trup. Mendja bën të mundur që të prodhojnë disa enzima tretëse. Këto i quajnë sekretin, koletistoginin, pankroenzimine të tjera. Pra stomaku duhet të prodhojë disa, ne i themi sinjale kimike që quajnë hormone. Këto nuk prodhojnë. Dhe çfarë bën? Ushqimi nuk tretet. Dhe fëmia bëhet hiperaktiv. Si duke parë në telefonin automatik. Në telefon sa informacione shikojnë? Mbi shikon shumë informacione. Në një video, po si nuk e përpunon tani stomaku se ne jemi duke parë celular? Sepse ti e ke mendjen, pra nuk është se nuk e përpunon, nuk e tret mirë. Nuk e